Tani të vim të këshifrat. Ligji filloi të zbatohet në datën 24 prill të vitit 2024. Dhe nga kjo amnisti përfituan lirimin e menjëhershëm 808 persona që kanë lënë institucionet tona në datën 24 prill. Ndër këto, 18 gra, 3 të mitur dhe 18 të dënuar nga GJKKO-ja si pas njeni 75A, gërma A e kodit procedurës penale. Kjo është shifra që japin institucionet dhe e rakorduar me spakun, prokurorin e posaçme. Përfituan ulje 955 të dënuar, ndërto 8 gra dhe 2 të mitur, të cilët aktualisht vazhdojnë vujtjen e dënimit. Aktualisht procesi i zbatimit të ligjit të amnistisë vazhdon, në rakordim plot me prokurorinë e juridiksionit përgjithshëm dhe me spakun, sepse ka shumë vendimet formës prerë për të cilat urdhat e ekzekutimit janë proces duke dalë nga prokurorët e që mbulojnë ekzekutimin e vendimeve penale, por dhe për shkak të gjyqjeve për bashkim dënimësh që vazhdojnë në gjykatat tona. Tani, deri në datën 6/5, për shkak edhe të këtyre vendimeve që vinë me vonesë nga prokuroria apo gjykatat, numri total sot që flasim, janë liruar 868. 808 në 24 prill, por për shkak të vendimeve gjykatave dhe urdhave që lëshojnë prokurorët, është 868. Për efekt të nenit 3, që është drejt për drejt i amnistia, janë liruar 126 të dënuar, nderuar kolegë. Është amnistia më e butë që ka kaluar në këtë parlament. Edhe më e butë se ajo e vitit 2020, ku u liruan 170 të dënuar. Dhe për efekt të nenit 5, që është ulja e dënimit, janë liruar 721 të dënuar. Tani, do thoni pse e bëni këtë, pse zoti ministër e bën këtë dallim? Sepse juristët të paktën e dinë që amnistia e shuan dënimin, kujtimin ligjor të dënimit, veprës penale, ndërsa ulja e dënimit jo. Dakord? Është një dallim esencial kjo për një amnisti që votohet kuvendit të Shqipërisë.